Bill Gates bën parashikimin e pazakont jemi shumë afër pikës së kthesës. Bill Gates ka qenë gjithmonë një zë autoritar ku bëhet fjala për teknologjinë dhe për parimet në të ardhmen e shoqërisë, nga të cilat ai përpiqet të bëjë parashikime për hapat e ardhshëm që do të shoqërojnë një periudhë para dhe pas në jetën tonë. Përveç kësaj, themeluesi Microsoft është bërë i famshëm edhe për parashikimet e tij. Për shembull, në vitin 2015, ai mendoi ardhjen e koronavirusit kur tha se katastrofa e ardhshme globale do të ishte një epidemi. Tani ai ka marrë një goditje me thik në përpjekjen për të parashikuar të ardhmen dhe ka menduar se përparimi i ardhshëm teknologjik që do të ndryshojë shoqërinë do të jenë automjetet autonome. Ne jemi në ditët e para të epokës autonome, mezi pres të shoh mundësitë e reja, ka thënë Gates. Për të jemi afër pikës së kthesës me këtë përparim. Automjetet autonome, teknologjia që do të shënojë pikën e kthesës. Bill Gates foli për inteligjencën artificiale dhe parashikoi se do të ketë një pikë kthese në krijimin e automjeteve autonome. Makinat autonome do t'i lejojnë shoferit të heqë duart nga timoni dhe ta lejoj sistemin të drejtojë në rrethana të caktuara, parashikoi Gates. Për si për Marsin, ata që arrin në pikën ku pothuajse e gjithë teknologjia kërkuar është pikur, tani fokusi është në rafinimin e algoritmeve dhe përsosjen e inxhinierisë. Gates e krahason këtë teknologji në automjete me ndryshimin që kompjuterat sollën ditën kur punën e zyrës dhe që të shkatrojnë një rimendim në sistemin e drejtimit. Ndryshimet sipas mënjatit do të bëhen gradualisht. Ai beson se automjetet me pasagjer do të jenë të fundit që do ta përdorin atë. Transporti në distanca të gjata ndoshta do të jetë sektori i parë, pasuar nga dërgesat, tha ai. Kompanitë e marrjes me qira të makinave humbasin shumë para çdo vit për shkak të aksidenteve të shkaktuara nga shoferët, kështu që ata janë të etur të kaloj në flota autonome që janë më pak të prirura ndaj aksidenteve, vuri në dukje ai. Më në fund, Gates tha, mjetet e automatizuara do të përfundojnë të jenë më të lira se automjetet e zakonshme dhe nëse si unë udhëtoni me makinë, vendoni për kohën që unë bisni duke vozitur.